Libraria më e madhe lundruese në botë, Logos Hope, ka mbërritur mengjesin e kësaj të enjteje në portin e Vlorës. Logos Hope njihet si panairi më i madh i librit, nga ku shiten mbi 5000 tituj të ndryshëm në çdo port që vizitojnë. Anija, e cila shpërndan libra të natyres, letrare, kulturore dhe fetare, e ka nisur rrugëtimin e saj prej viteve 70 dhe ka përcjell 46 milion vizitorë. Libraria do të qëndrojë ankoruar në portin e Vlorës për 2 ditë më radh, ku do të prezantohen botimet e ndryshme brenda saj për çdo fëmijë apo familjar që do e vizitojnë. Anija është 132 metra e gjatë dhe është e gjitha e zbukuruar nga brenda me 5000 tituj librash të ndryshëm. Brenda në bord janë aktualisht 300 persona staf, nga 60 kompësi të ndryshme, të cilët punojnë si vullnetar, ndërkaq ka një kafene ndërkombëtare si edhe një teatr. Ekuipazhi shkon në vende të ndryshme të botës për të ofruar në komunitet ndihmë dhe praktika. Lajmin për mbërritjen e librarisë ujore ka bërë të ditur dhe ministra e Kulturës Elva Margariti.